Kam përshtypjen që kjo është vendi më i bukur i gjithë Luginës, nuk e di. Edhe po, më dominus. Më dominosi. Panoramë e veçantë. Që këtu shikohet gjithçka. Çfarë është vendosur këtu? Këtu kush ndërtohesh në vende më të dukshme? Tempujt. Vende të shenjta si dhe kisha. Dhe këtu duhet të kem pasur më shumë një tempull. Dhe në kohën e më vonë, shekullin 6, ndërtoi një kishë mbi tempujt e hershëm, kudo ndërtoi një kisha. Ma ky ka qenë tempulli? Duhet të ketë qenë. Ku ata i thonin orakullit. Orakullit. Siç është tempulli i Dodonës. Pirua për para çdo betaje shkon në Dodon. Këtu njerëzit i faleshin orakullit, luteshin për luftrat, për fektorët, për ekonominë, për zhvillimin. Për çfarë lutet njeriu? Çfarë do luteni për jetën? Pastaj këtu mbi këtë tempull është ndërtuar kisha. Një kishë. Tani jemi në bazamentin e kishës, në nefin qendror. Kjo është domthonë nefi qendror i kishës, i cili është me mozaik. Ky mozaik është zbuluar prej jush, por është i prishur, është i dëmtuar. Prit, tani është konsoliduar, i prishur është dhe ka tre panele. Një panel është përveç ansorve, që janë këto pelpat, kemi atë panelin ansor, ki qendrori që janë autorët që janë ndërtuar dhe tjetri përfshin kafsh, pesh edhe ngjala. Ja, peshku në Antigone, ngjala, ja, dhe këto zbukurimet anësore. Kur është zbuluar kjo mozaik? Ky është zbuluar në 73-shin. Në 73-shin. Ky është zbuluar në 73-shin. E jashtë e kamë. Qëfar të regon kjo si mozaik? Ja, të regon këtu një Kristofori që vetë ki, njeri u atje, me duar ka bjarë prin atje, dhe këtu Kristofori ka kokën e qenit. Ja, ja, kjo. Këtu, se nuk e kupton ti dhe u se kuptoj. Ja, ja. Kokë qeni. Kokë qeni a goja qenit atje. Ja. Kësht, është dora, dora në shikon. Dora në shikon. Edhe dora tjetër ka bjarëprin, edhe këmbët, ja. Ja, këmbët, e shikon këmbët tu. Kristofori. Që është medaloni kresor. Pasaj është autorët tje ka ndërtuar, emrat e tyre. Emrat e autorëve. Skena deti, gjala, pesh, ndërkohë që kjo është mozaiku Shën Kristofori që është. Shën Kristofori, është mozaiku i Shën Kristoforit. Zakonisht mozaikët, rudina si mos në antikitet, ishin me ujë. Atëherë kanë bukuri. Banjat, termat, kanë sallën kryesore me ujë që lajen, dhe po ta lagësh këtë, po ta lagësh, del dyfish, bukuria shtohet shumë. Me që jemi në tempull, të lutemi që të zbulohet e gjithë kjo mrekulli, të zbulohet e gjithë kjo mrekulli, të mbrohet, të ruhet, të duhet, të tregohet. Se është jona. Kjo është e çuditshme që ndërsa shikojnë që çdo gjë i përket asaj kohe, kjo duket që ka gjurmë të tanishme. Shikoj lekë të vogla të hedhura, shikoj qirin të ndezur. Çfarë është kjo si stol? Si stol natyror. Këtu në mes të kishës, çfarë është? Nuk është, është ndërtimi më i ersh i tempullit. Ky është ndërtimi i tempullit. Tempullit më të ershëm në kohën e qytetit Antigones. Kisha u ndërtua në gjurmët e tempullit. Se kudo kemi në Butrin, në çdo qytet të zonës, kemi ku ka qenë tempull, ka një kishë të rindërtuar, Mesopotami. Mi rënojat, kisha e madhe Mesopotami, rëndërtuar, mi rënojat e në tempullit. Ky është, mendoj unë, pjesë e tempullit, se e reja është atje, kjo është e vjetër, është original, pjesë e tempullit, funksionin e tia. Si është ndërtuar në këtë vëndu e kanë gëndur me dalta. Me dëgëndje, me dalta, tempullit. Kjo është edhe në pjesët më panoramike. Kjo njerëzit vazhdojnë vinë edhe ndezin qëri? Vinë ndezin qëri. Sepse këto luten? Këto luten, se është me ershme se kisha. Shme ershme, kisha dhe ata respektojnë tempullin. Është e asaj periudhe që vinde dhe pirua, po të vinde në pirua, se ne s'kemi dokumenta, po të vinde pirua dhe Antigonia, do vini këtu. Kjo është vëndi ku Piroi e Pirit dhe gruaja e parë, Antigona, gruaja që mori emrin këtë qytet, vinin këtu
Ky është vendi që ata kërkonin fat, lavdi për betejat. Për betejat dhe për jetën. Për jetën. Në këtë vend. Dhe sa duket shekuj pas shekuj asgjë s'ka ndryshuar dhe njerëzit vinë dhe luten përsëri në këtë vend. Rikujtojnë. Ndezin qiri dhe luten dhe kërkojnë. Kështu që edhe unë do ndes, po qirin e dikujt tjetër, me çakmakun e Lorenas. Po ja është domethënie kjo. Prandaj ama sa e çuditshme, nuk e re dhe era, e mbron era këtë vend, dhe prandaj ata ndezin qeri këtu. Pika më panoramike, më dominante.